sulmeve, tekselia, linçimeve publike, mediatike, shpifjeve, lumit të hedhur, dhe mbi të gjitha, dalimet e mdhaja politike, antiqëndrime politike, karshi korrupsionit, karshi konceptit të nongratës, karshi raportit me perëndimin, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britaninë e Madhe, Mbretërinë e Bashkuar, karshi distancimit që do duhet që një parti politike të mbaj ndaj korrupsionit, dhe mbi të gjitha, dhe mësë që kjo është kryesorja, e lashtë të fundit, duke menduar që është kryesorja, një parti politike në këtë situatë që është, nuk mund ketë si ofertë politike për shqiptarët e 2024-ës të shkuarën njerës të provuar e të provuar mendësia e të cilve është që partia është e imja, ajo lindë dhe vdes me mua, përdoret prej meje në situata halli, e kjo është ndarja finale. Ndaj, edhe në atë status që më bërë në Facebook, ndaj dy gjëra të rëndësishme. Demokratë të bënë në përqafimi atyre vlerave që kjo parti pati 34 vite më parë. Liria e pronës, respekti ndaj individit, demokracia, mbajtja e përgjegjësisë, qarkullimi i elitave e me radhë, sot është thjesht vetëm një parti ku nuk ka asnjë nga këto vlera, është thjesht vetëm mendësia berishiste. Sa ta ketë, nuk është partia që përfaqëson mua, dhe unë nuk e përfaqësoj atë. Ndaje UDHS është që rrugët tona të ndahen, dhe të ndahen në këtë mënyrë. Është kjo më ndeshme, është e moralshme, nuk ndjekun ato sjelljet parazitare, zvarritjet, për shkak të ardhmes apo të karrierës politike apo të një karrige të deputetit, në politikë do duhet mbajtur përgjegjësi. Dhe ajo se çfarë unë bëra, është fakti që mbaj përgjegjësi, sepse unë në 2022-shin, në 4 prill 2022-shin, jam njeriu i cili kam bërë ankimin atko, kundër vendimit pa drejt të Zhukrit. E kam bërë jo thjesht si një akt juridik, më takonte ta bëja, por mbi gjithë një akt politik. Një parti politike nuk mund të jetë një parti e një individi i rënë hall, historia e vetë, por që nuk do duhej kursesi dhe nuk do duhej të lejohej që hallin e vetë t'ja hithte si qyrk gjithë demokratëve. Dhe unë kisha detyrimin në atë kohë për këtë arsye që jo vetëm në përmjet rrugës politike, por dhe në përmjet rrugës juridike për ajtë sa që ajo mund t'ishte frydënse. Vendimi apelit UDA, këtu maron historia. Dhe Elbej, me qënë se jemi dhe të këtë qështja e vullës, duhe një koment juridik, se juristë që jeni, ishte vendimi drejt apo jo, kjo që u dha së fundmi nga gjykata apelit, dhe do bëhet rekurs, duhet të bëhet rekurs? E kuptoj. E këtu duhet jem i qartë, por dhe i kujdeshëm. Unë jam një nga palët, isha një nga palët e gjykimit. Gjdo fjalë që mund të themë unë, në këtë situatë, nga kushdo që më dëgjon, do të marrë si një arsyetim jo të qartë dhe jo objektiv. Dhe ke fundit jam gjyqë humësi. Unë nuk duhet të bje në këto pozita viktimizimi. Mund të them disa fakte, gjdo kusht mund t'i vlerësoj, dhe pasëndaj të nxjerë konkluzionet e veta.